Opinionistja Jacqueline Lekatari ka dhënë një intervistë pas mbarimit të Big Brother VIP 2. Ka qenë një aventurë mrekullueshme, vështirë por dhe e bukur njëkohësisht. Jam e lumtur që jam këtu. Çfarë mori dhe çfarë i dha ajo Big Brotherit? Big Brotheri më ka kthyer një dinjitet profesional që unë mendoj që e meritoja. Ishte një hapësirë ku unë munda të tregoj më shumë gjyra nga identiteti im. Unë i dash disa mesazhe të rëndësishme dhe të shëndetshme. Çdo sukses dhe dështim ka kosto. Tu kam pasur kosto personale, sepse është e vështirë të kërcënohesh, mallkohesh dhe të gjykohesh me standarde të dyfishta, por misioni im ishte i madh, shprehet ajo.